Të njësijam si more tjetër, unë pastruhëm dhe pastroj. Fotografia është nana edhe vajza me roba duke i futur në lavatrishe. Pse duhet me qenë nana dhe vajza, që të merën me pastrim? Kjo është diskutabile për mu. Pse nuk e kanë lanë për shëmëll nanën edhe djallin, ose babën edhe vajzën me bo një miks? Se vetë nuk e di, e di të atë kujtohë ty, e kemi pasur një landë, kur kam qenë shkollë fillore, landa ambisëris, nuk e di e kënë zonë që atë ko, nuk e kënë zonë, okej. Edhe atu ka qenë në kopertin të librit, ka qenë nana dhe vajza të përgatit të shqim. Do me thane, është e para prirë që nana dhe vajza duhet të kujdesin për pastrim, duhet të kujdesin për gjerat e tila. Pse mos me ba dhe gjinia tjetër të ketë ndihmes në këtë aspekt. Sa mujmë ne me ndihmu, ndoshta ma pak, mirë po, si fotografi mu më ranë syë dhe më pengoj shumë. Si problem gjinor? Është problem gjinor, për arsye se ne edhim, ende jemi në tranzicion nga sistemi patriarkal në atë modern. Sigurisht, dhe fotografia parë? Edhe kjo është që kam ka pengu.